Ajo që ndodhi në Banjsk sipas kreut të Kuvendit të Kosovës Gleu Konjufsa mund të përsëritet në përmasa edhe më të mëdha. Konjufsa ka akuzuar Serbinë se po shkel parimet e marrëveshjes së Ohrit. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Gleu Konjufsa ka alarmuar se Serbia mund të përsërisë skenarin e Banjskës edhe në përmasa më të mëdha në veri të vendit. Pas takimit që zhvilloi me presidentin e Këshillit Kombëtar të Zvicrës, ai përmendi rrezikun që i kanë nosur Kosovës për shkak të pretendimeve territoriale të Serbisë. Nëse Serbia lihet e pandëshkuar lidhur me agresionin terrorist në Banjskë, Serbia ka për ta përsëritur këtë skenar, por me përmasa shumë të mëdha. Akuzoi Serbinë se po i shkel parimet e marrëveshjes Kosovë-Serbi. Tu i shkel parimet e marrëveshjes. Kjo është fryma marrëveshjes. E presidenti i Këshillit Kombëtar të Zvicrës i ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë të ndërmarrin hapa që parandalojnë tensionet dhe të kthehen në tavolinën e bisedimeve. Switzerland is concerned. Ne u bëjmë thirrje qeverive të Kosovës dhe Serbisë të ndërmarrin hapa që të parandalojnë tensionet. Zvicra mbështet dialogun. Edhe ndihmës sekretari amerikan i shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike, James O'Brien, i tha agjencisë serbe të lajmeve Tanjug se veriu i Kosovës dhe kërcënimet për shkëputjen e një pjese të Bosnjës e Hercegovinës janë rreziqet kryesore për sigurinë në Ballkanin Perëndimor.